dhe unë nuk e di se kur do të ketë një urdhër arrest për Ilir Medën, pavarësisht se po përpiqet që të çojë ose Petrit Vasilin ose Monika Kryemadhin në burg, sepse aty kur i ngushtohet lagu vet do përpiqet në çdo lloj forme. Është e çuditshme se Petrit Vasilin e vendose vetëm një muaj kryetar LSI-e. Sa firmosur, vetëm sa për të firmosur ca letra për lobim dhe tani rrezikon të përfundohet tek Vangjush Daku nëse do të ketë një lloj pazari. Po unë besoj nuk ka lidhje Petrit Vasili këtu fare. E mund të ketë lidhje me çështje tendra shëndetësie, klientelizëm e tjerë e tjerë. Po s'besoj të ketë tezës që po s'besoj të ketë lidhje. Unë besoj që vetëm Ilir Meta po tenton ta bëjë kurban. Për të shpëtuar veten. Të pak në të një dosis, se të dosja cjes nuk ka këtë qoj tjetër, është vetë. Është vetë këmbë e kokë.